Të ndaruar të lëshkues, ne rikthehemi sërish në studio, jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës dhe patjetër që do të vijojmë komentin dhe analizën tonë sa i takon çështjes së deputetit të Partisë Demokratike, zotit Ervin Saljani, i cili nga momenti në moment pritet që të dorëzohet në drejtorinë e policisë së Tiranës, i shoqëruar nga kolegët e tij deputet, por edhe nga qytetarë, të cilët pritet që t'i përgjigjen pozitivisht thirrjes së organizmave të Partisë Demokratike, të cilat kanë bërë një thirrje për një tubim pranë ambienteve të drejtorisë së policisë së Tiranës. Ndërkaq më bashkojnë në këto momente kolegu Aulon Kalaja. Aulon, të përshëndes, faleminderit që jeni sot në Fax News. Mirëdita. Aulon, dua të marr komentin tuaj të parë. Çfarë mendon sa i takon kësaj çështje? Ervin Saljani ditën e sotme do të filloj të vuaj dënimin e tij me një vit heqje lirie. Me të thënë drejtën, është një ditë e zezë për demokracinë në Shqipëri, për atë që quhet opozita e Shqipërisë, një ditë e cila duhet të thënë gulçon fort në memorien e çdo qytetari shqiptar, sepse ajo që ka ndodhur duhet parë në disa aspekte. Së pari në një precedent shumë të rrezikshëm që vendoset për fjalën e lirë, e cila nuk do të përndjek vetëm deputetët e opozitës sot, por do të përndjek çdo deputet tjetër apo çdo politikan të një opozite tjetër nesër. Me të vërtetë Rama është në pushtet, është kryeministri i Shqipërisë, por keni parasysh diçka që nuk mund të jetë i përjetshëm. Ka rënë perandoria romake, ka rënë perandori të tjera shumë më të mëdha, siç është edhe perandoria osmane, dhe kur kemi parasysh të fakt pushteti i brisht i një kryeministri i cili po eksperimenton me vendin e tij, është natyrisht çështje kohe. Po s'është ky thelbi i diskutimit. Thelbi i diskutimit duhet të jetë pikërisht precedenti rrezikshëm që vendoset me dënimin e Ervin Saljanit, që për mendimin tim nuk do duhet të ishte dënuar. Fakti që Saljani do të shkojë në burg për një kallëzim të rrem, siç thon këta, ndërkohë në djenin time ose të paktën nga ato çka ka thënë vetë deputeti i Partisë Demokratike të Shqipërisë, nuk ka pasur një tillë, por le ta diskutojmë hap pas hapi. Unë mendoj që vendoset precedent i dy fisht i rrezikshëm, jo vetëm për deputetin, por ajo që ka harruar media, me ose pa dashje, për mendimin tim me dashje, është edhe dënimi një gazetari, i cili quhet Jetmirul Dashi. Është një gazetar i cili ka drejtuar dhe drejton portalin Bold News, një portal shumë i rëndësishëm, duhet thënë, në kryeqytet dhe për gjithë Shqipërinë, dhe penalizohet pikërisht fjala e lirë. Pra, kur kemi parasysh një status të kryeministrit Rama, që ky është aq tolerant me gazetarët, sa që nuk do t'i përndjek ata dhe nuk do t'i çojë në përgjykata për t'i denoncuar e për të kërkuar nga ata llogari për shpifje, këtë status e bëri dia, apo jo, ju e keni lexuar. Ndërkohë nga ana tjetër kemi dënimin e Jetmirul Dashit nga gjykata shqiptare. Pra, unë mendoj që kjo është shturje e propagandës, është një propagandë boshe, e cila rrëzoi në tokë atë që tha Rama ditën e djeshme me anë të një statusi. Pastaj gjua vulgare e tij, një gjuhë pa precedent, duhet thënë, një rrugaçi, jo një kryeministri, që i drejtohet Ervin Saljanit, i cili është në dy fishin e moshës tij, pra Rama ka dy fishin e moshës Saljanit, kemi parasysh që nuk i shkon, jo vetëm për shkak të moshës, për shkak të se ai është kryeministër dhe ai duhet të jetë kryeministër i gjithë shqiptarëve, e jo më pastaj të mendosh se çai ka thënë Gazbardit me një gjuhë perverse erotike, duke u drejtuar me ato fjalë që mua s'mi zë goja t'i them në publik, ndërkohë që ai është kryeministër dhe ka guxuar për të përçudnuar opozitën në një mënyrë perverse. Kështu që unë mendoj që dënimi i Ervin Saljanit nuk është një lajm i mirë për demokracinë në Shqipëri. Pra unë mendoj që ndërkombëtarët që kanë zgjedhur stabilitetin përpall demokracisë ose këtë që quhet stabilokraci, e cila e dëmton Shqipërinë, duhet i kthejnë sytë nga ajo çka po ndodh, sepse kemi kryetarin e opozitës zotin Sali Berisha në burg, megjithëse ai po bën arrest shtëpie, kemi nën kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, antarin e kryesisë, drejtuesin e qarkut Elbasanit, drejtuesin politik, pra të parin në listën e Elbasanit, një nga tre qarqet më të rëndësishme të Shqipërisë, e kemi në burg. Pra, Albi, ki parasysh diçka, Ervin Saljani është një kafsh politike,
Unë e njoj Ervin Saljanin të rënë, kam bashkëpunuar me të disa herë për disa zgjedhje politike, brënda forcës politike, por edhe më gjërë. Ai është njëri i cili mobilizon masat dhe është njëri i cili ka pasur sukses në betejet elektorale. E cilësove si kafsh politike, Aulon, sa do të ndikoj kjo burgosi e Zotit Saljani për zgjedhjet e 2025-ës? Shiko, unë mendoj që medalja ka 2 anë edhe pytja jote ka 2 anë. Po, do të ndikoj në rendimentin e Partisë Demokratike, se do të shikoj se qërë do bëj Partia Demokratike me qarkun e Elbasanit, sepse nuk bëhet fjalë që Saljani do shkoj në burg dhe kaq. Bëhet fjalë për pasojat që sjell ky vendim, që janë dy pasoja, spari humb mandatin e deputetit, me njëherë, dhe zëvëndsohet nga Andrea Mano, i cili nuk e di se çfarë marrëdhënie ka tani me Partinë Demokratike, ka qenë drejtuesi PD-s Korçës, ka qenë kandidat për Bashkinë e Korçës, por nuk di dimensionin që ai ka me opozitën shqiptare tani, sepse nuk kam dëgjuar më prej tij, e kam njohur, por nuk di se çfarë roli ka ai në PD, në PD-n e Korçës. Por ajo që është akoma më rëndësishme është mos kandidimi Ervin Saljanit për disa vite. Për 5 vite. Thot, po, jo vetëm për këto zgjedhje, nuk kandidon, humb mandatin e deputetit, nuk kandidon për zgjedhjet e 2025-s dhe nuk kandidon as për zgjedhjet e 2029-s në rast se do të rinë fuqi ky lloj vendimi dhe gjykata e lartë nuk vendos diçka tjetër përpara datës së zgjedhjeve. Prandaj, unë kam qenë në një debat tjetër me mbrojtësit Ervin Saljani ditën e djeshme dhe i kam kërkuar atyre se cila do jetë strategjia për një mas tjetër ndaj Ervin Saljanit që ati ti mundëson të betejen politike. Ka shkuar për drejtuar qarkun e Elbasanit, ja kanë pa mundësuar këtë gjë, kini parasysh diçka që para 4 ditësh Ervin Saljani doli në aksion, duke organizuar një protest në Belsh, nga tregtarët e Belqit që ja kishin uzurpuar tregun, ja kishin marrë tregun nga aty ku shisnin deri para pak javësh, dhe i kishin thënë që do shisnin filan vend një nga këto aferat e vogla të bashkive periferike të Shqipërisë. Dhe Ervin Saljani shkoi atje dhe bllokoi rrugën në Belç dhe protesta e radhës ishte për të bllokuar rrugën nacionale të Elbasanit. E kam ndjekur me vëmendje këtë protestë sepse jam shumë i vëmendshëm ndaj protestave në Shqipëri. Pra, Ervin Saljani ka bërë diçka në mendje, Aulon, ndjes për ndërprerjen gjatë fjalës dhe deklaratave së takon kësaj çështje. Ke deklaruar se presidenti Saljani do t'i bjerë kokës kryeministrit Edi Rama, që nën kupton çfarë? Nën kupton që atë që ka bërë Ervin Saljani, për mendimin tim, e konsumojnë deputetët vazhdimisht në për studio televizive, apo në për vëndet tjera që bëhen dënoncime publike. Pra, unë mendoj që kjo dhun e ushtruar dhe Ervin Saljanit, ky dënim, ky burgim i Ervin Saljanit, do të bjerë shumë fort në deputet të opozitës tani, që ne do të kemi shumë të vështirë për t'i marrë në studio, sepse ata do jenë të friksuar tani më për të bërë dënoncime si që ka ndodhur deri para pak kohësh, sepse u vendos një precedenti tillë, por precedenti do të godas fort edhe atë që do të humbë pushtetin nesër, që është Edi Rama. Pra si që thash më herët, nuk do të qëndroj përjetësisht në pushtet. Dhe imaginoni se sa zullume ka bërë ky, kjo është vrima e fundit e kavallit, kjo që them unë. Por edhe për këtë, do të goditen njerëzit e tij të afërt, sepse këtu nuk bëhet fjalë që do friksohen deputetët e mazhorancës, sepse ata nuk kanë dalë njërë në për studio tona për të bërë denoncime. I këtë gjudin a jera ata që bëjnë denoncime, sigurisht që denoncimet i bëjnë deputetet e opozitës. Pra, kërcënimi i hapur që bëri dje Edi Rama si kryeministri i Shqipërisë, i cili mori autorsin e këti dënimi, duke qenë se jeshtë në Shtetet Bashkuarat Amerikës, po me sa duket kishte qëndruar me telefon në dorë, edhe pse atje ndryshon orën e dim kur është këtu natë, atje është ditë, apo e anasjelta, vendos pra këtë lloj precedenti i cili është i rrezikshëm për gjithë shqiptarët që kanë zgjedhur të jenë njerëz publik, njerëz që i qëndrojnë përballë krimit organizuar, aferave korruptive me tendera e tjerë e tjerë. Pra, kryeministri Rama, jo vetëm Saljanin, po edhe Gazmend Bardhin, kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, e kërcënoi ditën e djeshme sepse ky i fundit, ju e dini, ka denoncuar lidhjet mafioze dhe transportin e drogës tek dosja Xhibraka e vllajt kryeministrit Olci Rama dhe i tundi pranë atje.
po po i tundi pranga dje, i tha, në rrasë ti, eskalon, në rrasë ti përparon, në atë që ke thënë për mua, atëherë do kesh fatin e shoku tëtë, fatin e Ervin Saljanit, pranë, e tha, krejt hapur, për e tha me një gjuhë më përverse. Më falë, se unë nuk mund të artikuloj dot atë që lexova nga kryeministri Rama. Jo, asti asum të në studio, a ulon se bëjmë dot këtë gjë. Po pra, është stili ati, një stil i pervers, i lotshëm, një... Por nuk e di këtë turavrapin e Edi Ramës për të marrë autorsinë e këtij arrestimi. Këtu duhet të ndalë, më bëri shumë çudi fakti që reagimi kryeministrit Edi Rama ishte i menjëhershëm me atë lloj reagimi dhe me atë lloj shkrimi që e kemi parë dhe kemi komentuar të gjithë së bashku. Ndërkohë, nga ana tjetër, sa bëhet fjalë për zyrtar dhe figurat rëndësishme të mazhorancës, të cilët ditën e sot ndodhen pas sekurave të qelive ose ndodhen në ndëtim, zoti Rama nguron që të komentoj dhe thekson që unë nuk merrem me gjykata, nuk merrem me vendimet e gjykatave. Pse zoti Rama zgjodhi të komentoj pikërisht këtë çështje në një shkrim shumë të gjatë? Mendoj pra që është precedenti që ai kërkon ti mshoj. Pra, në rast se ju veproni si Saljani, atëherë do të keni fatin Ervin Saljanit. Është thirrje ndaj opozitës, ndaj Berishës i cili ndodhet tani më në arrest shtëpie, pra arrest me burg, në ndaj Gazmend Bardhit i cili ka bërë atë denoncim për vllajin e Edi Ramës dhe ndaj çdo deputeti tjetër apo gazetari, kujdes, që është këtu sot në Shqipëri vepron për t'i dalë përballë regjimit dhe për të mos bërë kompromis me këtë regjim. Prandaj, kjo është e para. E dyta ka të bëjë me betejën për Elbasanin. Shikoni ju them diçka. Elbasani është një qytet i cili është në diktatin e bandave, Elbasani dhe Durrësi. Pra si qark, Elbasani dhe si qark Durrësi janë dy qarqet më të rrezikshme në Republikën e Shqipërisë për sa i përket krimit të organizuar, interesave të mëdha, numrit të deputetëve përbëjnë secila nga 10% të sallës të kuvendit Shqipërisë në numër të deputetëve. Fakti që aty shkon Ervin Saljani, sigurisht që Edi Ramës nga sondazhet që ka bërë, sepse ai ka sondazhet dhe duhet ta pranojmë, është njëri informuar se i ka të gjithë mekanizmat, ai kur ka shërbimin informativ shtetëror, sondazhet i ka që i ka, se ka parat madhe, njerëzit e ti, a i ushqen, dhe edhe këta që merren me sondazhet pavarur, gjoja në për televizionet tjera, janë njerëzit ati. Por që të kthemi të thelbi, mendoj që Elbasani ka çaluar, Ervin Saljani ka treguar që është një artileri e rëndë, ka dalë direkt në terren, jo vetëm rastin e Belçit që ju tregova, po preku çdo nga degët e Partisë Demokratike të qarkut Elbasanit. Elbasanin si qytet, degën e Prenjasit, degën e Librazhdit, degën e Peqinit, degën e Cërrikut, degën e Gramshit dhe degën e Belçit. Duke marrë kontakte, duke dalë në terren, me një herë sa u emrua, sepse ne emrin Ervin Saljanit për që do drejtoj qarkun e Elbasanit, e kemi marrë vesh për parë se të prezentoheshin 12 emrat e drejtuesve të qarqeve të Shqipërisë, nëse se ju kujtohet dhe kemi komentuar. Pra, që do të thotë, Ervin Saljani e ka pasur një terren. Kemi parasysh dhe precedentin e fitores Bashkis Kavajës nga Fisnik Qosja, një djalë i ri, ambicioz, dhe ai që bën ndryshimin sot në qytetin e Kavajës, një djalë i cili me ndimin edhe të Ervin Saljanit si drejtues politik, fitoj një nga 5 bashkit që fitoj opozita, duke pasur parasysh të gjë, Edi Rama godet një nga pikat më të forta të opozitës për zjedhjet e vitit 2025, cilat nuk janë të largëta. Pra, me një gur, ka vrarë dy zogjë. E para vret denoncimet që do bëjë opozita ndaj funksionarëve ti, apo ndaj familjarëve ti, që po bëtë denoncimi u fusë në burg, dhe dyta vret kafshën politike në këtë ras, që është Ervin Saljani, për një nga qarqet që prodhon 14 deputet, për një nga qarqet e cila do të vendos fatin e zgjedhjeve parlamentare, se unë mendoj që betejë për zgjedhjet parlamentare në Shqipëri gjithmonë është bërë në tre qarqe, siç është Tirana, Durrësi dhe Elbasani. Qarqet e tjera pak a shumë janë qarta si do dalin, plus minus. Është ajo që quhet zemra e Shqipërisë ose Shqipëria mesme, që vendos pikërisht për fatet e kuvendit të ardhshëm të Shqipërisë, ku një rol preliminar sigurisht e ka Tirana, ku kemi parasysh që edhe Korça një mandat mund t'i kalojë Tiranës. Pra, kemi një Tiranë të madhe dhe një Shqipëri të vogël politike në këtë rast. Pra, mendoj që kjo që ka ndodhur ka qenë në dy aspekte. Në rast se mund të shtoj edhe diçka tjetër për sa i përket Saljanit, nuk e di, a kemi kohë apo jo? Në fakt duhet të ndalem në diçka tjetër, Aulon, dhe nëse nuk kemi kohë do ta jap sërish fjalën.
Nga qasti në qast, presim që Zoti Saliani ti drejtohet personalisht ambjenteve të drejtorisë së policisë për të dorëzuar, teksa gjithë ditën e sotme në mbledhjen e grupit parlamentar është diskutuar për një ngujim në seli për 24 orë. Zoti Bardhi ka kërkuar Zoti Saliani që të mos zbatoj vendimin e gjykatës apelit, por ky i fundit nuk ka pranuar dhe këtë gjë ka konfirmuar edhe vetë Zoti Bardhi në konferencën që kishte vetëm pak minuta më herët. Është thirrur një lloj tubimi në drejtorinë e policisë Saulon, ndërkaq që është njoftuar edhe një protest në datën 6 tetor, duket sikur opozita është zgjuar në këto momente dhe po fillon të lëvizet kuptoj atë se çfarë realisht duhet të kishte bërë që prej fillimit. Po, ke të drejtë, është për mendimin tim është një protest e vonuar e opozitës shqiptare. Në fakt më bëre pyetje pikërisht atë që unë doja të shtoja. Ervin Saljani ka treguar që është një politikan me karakter, me lëvizjen që ka bërë, së pari nuk e përfshiu vetën tek ajo që u quajt amnisti për të burgosurit në Republikën e Shqipërisë, i kishte të gjithë mekanizmat për ta përfshirë veprën penale i cili është dënuar tani më pikërisht për në atë që quhet amnisti dhe nuk e bëri, së dyti nuk i bishnoi gjithë procesit me procedurë, së treti nuk pranoi gjykim shkurtuar apo një mas tjetër më të lehtë nga ana e gjykatës, kësaj që ta pranonte fajsinë e tij, pra i tregoi në këtë rast që do t'i shkonte të vërtetës vetë deri në fund duke thënë që un jam i pafajshëm. Pikërisht ky lloj qëndrimi që në pikpamjen politike është një qëndrim i fort dhe i drejt në gjykimin tim të i cili do t'i rris ati shumë pik në të ardhmen e vetë politike, e penalizoj nga liria. Pra liria në këtë rast është e kufizuar e ti, sepse ai do jetë në burg, do jetë në qeli, por nga ana tjetër politikisht ai kthehet në një njëri akoma më të fort. Sigurisht që ja pamundson betejën elektorale në Elbasan, siç unë e përmenda pak më herët, dhe Partia Demokratike tani më duhet marrë masa për të zgjedhë një drejtues të ri politik në Elbasan, jo më dobët se Ervin Saljani. Nuk e di a do të veproj shpejt, por mendoj që opozita shqiptare i ka të gjithë mundësit për të nxjerrë një figurë të fort, në mënyrë kolegjale, pra Zoti Berisha bashkë me kryesinë e Partisë Demokratike dhe me Këshillin Kombëtar, për të bërë pikërisht këtë lëvizje. Ju fola pak më herët për frikën që duhet ketë deputetët, por kam parë një reagim tjetër, totalisht ndryshe, 180 gradë ndryshe, që do të thotë në rrjetet sociale ka pasur një solidaritet shumë të madh me rastin Ervin Saljanit, sepse këtu po kuptohet që po shkelet via kuqe, këtu po kuptohet që të denoncosh humb. Këtu po kuptohet që fiton i denoncuari dhe hum denoncusi në këtë rast. Dhe kjo frikë e cila do prek çdo qytetar shqiptar është kthyer në reagim nga rrjetet sociale dhe unë mendoj që të kapitalizohet dhe të materializohet edhe në protestën e 6 tetorit, që do të thotë politikan të opozitës që edhe nuk e duan Ervin Saljani, sepse Ervin Saljani ka pasur shumë kundërshtar në Partinë Demokratike për shkak qëndrimeve të tij të gabuara në lidhje me debatin Berisha-Basha. Këtë duhet ta pranojmë, unë kam qenë i pari që e kam kritikuar dhe më ka kërkuar në fakt arsye dhe jemi ulur dhe ja kam shpjeguar gjithë qëndrimet e mija në raport me këtë gjë. Përsa i përket rënjes ndesh demokratëve, por kjo tani më është një betejë e kaluar. Pra edhe këta njerëz që deri dje thonin Saljani me shkopin e bejsbollit, i cili është një imazh i fortë, duhet thënë që goditi me 8 janar, ne i pam që këta janë pro Ervin Saljanit, sepse a i do shkojnë në burg. Pra, është precedent shumë i rrezikshëm që mund t'i ndodhë kujtdo. Kishim solidarizim, por nga ana tjetër kemi edhe rezistencë. Rezistenca do të thotë që i gjithë ky reagim të shkojë në protestën e 6 tetorit që do të bëhet, pra protesta kombëtare. Është e vonuar opozita shqiptare, kishte paralajmëruar protesta opozita shqiptare, pra mosbindje civile apo protesta deri në arritjen e një objektivi që është një qeveri teknike për zgjedhjet e 2025-s, po ku ka më mirë tani nga ana politike, flas për opozitën, se një kauzë që i bashkangjitet arrestimit të liderit opozitës dhe procesit politik ndaj tij. Kemi dhe këtë të Ervin Saljanit dhe opozita ka një betej për jeta vdekje tani më. Nuk bëhet fjalë më opozita. Okej, si e parashikon jetën politike në vijim, Aulon? Pyetja e fundit. Jeta politike në vijim do jetë një ekzistencë e opozitës apo jo. Pra,
Opozita shqiptare ka vendosur në pikpyetje ekzistencën e vet tani më, jo për shkak të saj, por për shkak të kushteve që i ka imponuar majoranca dhe Edi Rama, i cili para 3 ditësh doli dhe tha që do bëj shtet islamik në Tiranë me urdhrin Bektashi, dhe pas 3 ditësh thot unë ju fus në burg me Ervin Saljan, me Gaz Bardh, me Sali Berish, apo çdo deputet tjetër që vin pas këtyre. Pra është një betejë ekzistenciale, opozita duhet të jetë më serioze se kur. Në rast se politika nuk ka moral, të paktën duhet të ketë një lloj serioziteti. Opozita duhet të futet në një rrugë pak thim, ose do të mbjetoj, ose do të mbaroj dhe në Shqipëri përfundimisht vendoset një diktaturë, jo vetëm de facto, po edhe një diktaturë de jure, ku ky do ndryshoj kushtetutën për atë shtetin islamik, ku kemi parasysh që neni kushtetutës thot që Shqipëria është një vend unitar dhe i pandashëm. Pra vetëm këtu duhet qëndrojmë neve tek parimet e kushtetutës, nga ana tjetër, Burgosja e eksponentëve të lartë të opozitës e fut vendin në destabilitet. Pra ndaj unë gjykoj që kancelaritë e Washingtonit dhe të Bruxellit duhet kthehen më një herë syt nga Shqipëria për të parë se çfarë po bëhet me opozitën. Unë mendoj që do të ketë reagim, ndërkombëtarët do ta kuptojnë që kjo është pika e fundore, pra via e kuqe, dhe siç e thash pak më herët, përshëndes dorëzimin Ervin Saljanit tek regjimi. Është një burg politik, le ta bëj këtë burg politik, por nga ana tjetër do të vras lepurin në barkun e shqiptarëve dhe frikën që kanë shqiptarët përse i përket denoncimeve dhe atë që quhet presion i kryeministrit Rama për të burgosur opozitën. E qartë, Holon, unë të falenderoj shumë. Vjeshta dhe dimri nuk do të jenë të freskët dhe të ftohtë, por do të jenë të nxehtë dhe përvolues gjithmonë sa i largon politikës. Ishte kënaqësi të të kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit.